një situatë pa imagjinueshme ndërkohë që lulet i ka sjell Suela. Ç'a do më tepër ti? Ti vetë i the që s'e ka sjell Suela këtë, a the vetë? Ç'e të thon ti? Po më bën me mu dhe gjënëra. Nuk the vetë. U detyruam me mu. Po sepse bët ju që ta mande, kurse ti si ka sjell Suela. Po që ta zbusja pra. Po ta thot tani. Unë detyruam të thon që seriozisht se ti. Unë jam dakord, dëgjoj çik mua. Unë jam dakord me ti që nuk e ke thënë për të keq. Unë jam me gjyrë mundi më burr. Se po unë di mos u gatoj që s'e ke thënë për të keq, e ke thënë për batutë. Po si, po si. Por ajo batuta qëndron aty, e shikon që preket jep stop thuhet mfal. Sepse Muhabeti degradon deri këtu. Unë stopova ku e pasha ju kthy serioz, thash po ke drejt ti gazdash. Jo, po e pasha në formë si the ke drejt. Mirë, mirë, ke drejt, çao. Ajo s'është. Sa vetë tjetër po e përdor. Sa vetë tjetër po e përdor ti. Ke drejt, çao, nuk është ke drejt, jo. Ke drejt, çao, është i ujin. Më çoj ujin si thot ai. Po pra se mu duk i gjë aq e vogël që ai tu prek te kaq. Po pra, po kur ajo preku preku, një ndryshëm prekën për gjëra ndryshme, valla. Po pra, se mendova kaq. Po mund të prekën për një gjë që se mendon fare. Po jemi të përsërit 300 herë të njëjta gjëra, jemi të përsërit të njëjta gjëra. Edhe ti sigurohesh me të se mendon. Mund të them se kjo situata mund të shpëtojë me një më parë. Ju sigurohesh me këtë. Okej, gaz, ta kam bërë me qëllim. Po pra, po pse ju sigurohesh? Ju sigurohesh se mendova. Okej, ta kam bërë me qëllim. Pas kam bërë i gabim shumë të rënd. Po. Ti e ti ju sigurohesh se mendova. Fjalë nga goja ime ofenduese. Pas kam bërë i gabim shumë të rënd me ty. Se kam thënë që këtë situatë që bëra mua do ta bëj edhe unë ty. Jo. Ti përdore fjalën degenerim. Po ato që degenerim ishte. Çfarë bëre ti mua? Nuk degenerove ti mua. Vese si the do të dhies lotë ti the. Po, patjetër. Vesh, e fjallë shqip është. Fjallë shqip. Po mirë më ishte me nërë. Fjallë shqip është si që ma botë më. Si që ma botë më. Po si që ma botë më. Po një mërë ishte emocional. Po si, ore, me të prejtë të familje, si do po është? Po të preka familje nuk ti. Po familje më, të preka një ju më ta afrëtimi. Po vesa si ja ka thëngë ti, për që mërë ti për si për e të për vesa? Po me që po thot jam fjallet vetëm për surpriza. Jo, jo, se jam fjallë që ka ndalë ka goja jo. Tu ne flasim, dëgjoj që Po pra po, po ato fjallë si kam zjeru nga goja. Po pra po, po vazhdo më bëjë që lëndë. Do më thënë ti provokojë mu me antë suelës që të ndirja fjallë unë. Po shqit që a thotë, më ti më provokojë mu. Po që farë më? Po që farë më? Po që farë më? Ti më provokojë mu. E ke bërë patë kesh. E pas ke bërë qilë me të qilim. Po shqit që a thotë? Po shqit që a thotë? Mund të ambyllë e këtë më abet me ime falë. Po unë e mbylla. Nuk e mbylla. Asha i që të vështu. Jam shumë i qartë që e kam rëndu shumë situatën në të rast. Të kërkoj ndjes, zdi që them, ke drejt 100%, i thash arbit, mos kërko ndjes se nuk e dua. Nëse po jam okej me ty, i thash të orën, edhe i thash jam okej. Ja ku e ke arbit aty, dhe folim prapë vazhdum. Ti nuk e bërë të gjë, po ti pas ke kërku pa tjetër përrogosh mu derin ekstrem, që unë të kapësht lafën nga unë. Dhe ndërkohë, të asë i lafë s'ke kapë, dhe bën gjuaja më degenerim. O, gaz, ma përgjësi për fjallët që thu, ma i përgjësi për fjallët që thu. Gjoj, unë jam për këtë zëmëjme. Unë jam për të nëse ty të ka preku fjallët degenerim, edhe unë e pashë të ka preku, ma qëndrim, unë. Por, a ma qëndrim? Ma qëndrim, unë. Po shi që a thot, më? Ma qëndrim, unë. Po shi që a thot, më, ma ke bë me të kish, a thot. Kush, më? Ke prek në familje, dhe ma ke bë, ma ke bë, jam të dojë provoku. Punë në tante dhe një. Gjo, e në parta thaj, unë u detyrova të zha, kur që një suela që në këto lullja, sepse më detyrua të amo, o janë një gjithë që u lëndova, ola. E detyru në? Po njeri, o pëse qanë, qaj qanë detyrimi ndi, kur i përstikë në grykë tjetëri? E detyrim në me thëmë. Kur dje skeqën? I shama i jebë, tre e nga qishë në dorat dhe të janë bërë, po detyrim është, pëse qashë? Okej, unë dje kej qashë, po kur qeshë 20 veta, u shko qanë gjyre, shko qanë gjyre. Po e bënë gjënë më të malë se qështë. Si? Po e bënë gjënë më të malë se qështë. Jo, me një më falë, mund të ambyllu e këtë më beti. Shpar më i thash. Jo, jo, që e li. Mas i e majtë e provokimin, bërë dhe sulë pa pare gjitha. O, kjo me ndonë se ku unë po e provokoj. Ti thu, mas i e marova i kryvat e tyre, unë ti e ke bërë gjithmonë këtë lojt, po hajtë po. E ke bërë gjithmonë këtë lojt. Unë lojt me ty. Po unë t'kam toleru, unë t'kam qytë qurë, do në mos t'a marë serëzisht, i ke në kaqë. A, do me thonë, unë kam bërë lojt me ty. Kurse tim pas ke trajtu si merin. Unë t'kam drejtu këta si merin. Ose më t'kam drejtu këta si merin. Unë me meritojnë flasim në një folë. A, u, përdori gjëna si s'ke drejt. Do e takoja tje. Ketë drejt, ketë drejt. Ti, në dzirke që meritojnë më drejtu këta si merin. Ketë drejt. Po, ne përdu me pyth që e kumë trajtu merin, se tash. Jo mërë që e kumë trajtu merin. Ok,
Po, jo, se si e kum prejtë. Jam në vaj, e kam provoku, e kam provoku, e kam po kastile. Oje, une me e rezamër, që e kum bo? Serios, zesh.